Shtetet e Bashkuara lëshuan një paralajmërim të fortë kundër Rusisë pas sulmit të saj në bazën ushtarake afër kufirit me Poloninë. Këshilltari i Shtëpisë së Bardhë për Sigurinë Kombëtare, Jake Sullivan, tha se Rusia do të përballet me një përgjigje të fortë nga NATO nëse sulmet e saj në Ukrainë kalojnë kufit e saj dhe godasin territorët e vendeve të aleancës perëndimore. Presidenti Biden ka qenë vazhdimisht i qartë se Shtetet e Bashkuara do të punojnë me aleatët e tyre për të mbrojtur çdo centimetër të territorit të NATO-s, tha zoti Sullivan. Ai tha se NATO do të përgjigjet edhe nëse Rusia godet në mënyrë aksidentale territorin e një vendi të NATO-s. Sulmi ndaj bazës ushtarake pranë kufirit të Ukrainës me Poloninë pason një kërcënim të Rusisë për goditjen e dërgesave të armëve nga perëndimi në mbështetje të luftëtarëve ukrainas. Të shtunën, një diplomat i lartë rus tha se Moska kishte paralajmëruar Shtetet e Bashkuara se i konsideronte dërgesat e huaja të pajisjeve ushtarake në Ukrainë objektiva legjitime për të goditur nga ana e saj. Në bazën ushtarake që ndodhet jo shumë larg Lvivit, NATO ka zhvilluar në të kaluarën stërvitje ushtarake me trupat ukrainase dhe ka distokuar instruktor ushtarak për të ndihmuar forcat armatosura të Ukrainës. Сьогодні Львівщина піддалась удару, удар був здійснений ракетами. Сот районі Львіві ту годит ме ракета, си пас та дënave параправке, ме шум се 30 ракета у лешуа на дретим тë зонës. Системи мбройтjes aerore функціонoj dhe arriti të interceptonte të disa raketa. Qendra e trajnimit në Javoriv ishte në shënjesër të sulmit, tha guvernatori i rajonit të Lvivit, Maksim Kozicki. Pëmë kilkist bulo zbëto. A i tha se ky sulm rusë është një dëshmi se Ukraina ka nevoj për ndimën e NATO-s për mbrojtjen e apsirës e saj aerore. Për këta arsye ne vazhdojmë të bëjmë thirrje NATO-s që të mbyllë hapsirën tonë aerore, sepse për të luftuar një armik që nuk sulmon vetëm me trupa, por edhe me raketa kruz, është shumë e nevojshme të kemi një sistem të mirë të mbrojtjes aerore, tha ai. Trupat e NATO-s në Poloninë ndodhen rreth 25 kilometra larg bazës ushtarake ukrainase që u godit nga Rusia. Polonia është një vend kyç për dërgimin e ndihmës ushtarake perëndimore në Ukrainë. Antarja e Parlamentit Ukrainas, Lesia Vasilenko, paralajmëroi sot se Rusia nuk do të ndalet në Ukrainë, duke thënë se është vetëm çështje kohe para se ajo ta sulmoj Poloninë. The Russians are really pushing on the borders. Ruset po përpiqen të zgjerojnë kufit e tyre dhe unë mendoj se brenda një kohë të shkurtër ata do të fillojnë të sulmojnë Poloninë. Rusia nuk është duke u ndalur. Ata do të vazhdojnë sulmet në të gjithë bllokun e vendeve të Evropës Lindore për të rikthyer perandorin ruse, për të cilën ata kanë ëndërruar prej kohësh. Në thelb, kjo do të ishte një shpallje e luftës ndaj vendeve të Evropës dhe atyre të NATO-s, tha deputetja e Parlamentit Ukrainas. Ajo tha se do të nevojiten sankcione më të forta për të ndalur veprimet e Rusisë dhe i bëri thirrje Francës dhe Gjermanisë që të ashpërsojnë sankcionet ndaj Moskës. Sulmi rus ndaj Ukrainës, i cili filloi më 24 shkurt, ka shkaktuar largimin e më shumë se 2.5 milion njerëzve nga vendi. Kremlini i përshkruan veprimet e tij si një operacion special për çmilitarizimin e Ukrainës. Kievi dhe aleatët perëndimor e quajnë këtë një pretekst të babazë për të nisur luftën.